Ndryshimet dhe plotësimet e ligjit për mbrojtjen e popullatës nga sëmundje ngjitëse do të gjenden në seancën e 19 kuvendore të caktuar për nesër, derisa ribalanci i buxhetit me siguri do të caktohet seancën e re më 29 tetor, sepse ai ende nuk është kthyer nga qeveria. Dinamika javore e punës së kuvendit është caktuar në takimin e sotëm të rregullt të SH-s, të koordinatorëve të grupeve të deputetëve me kryetarin e parlamentit Alaa Xhaferin. Përveç ndryshimeve dhe plotësimeve të ligjit për mbrojtjen e popullatës nga sëmundjet ngjitëse, në renditjet të seancës së nesërme, pritet të jetë edhe ligji për parandalimin dhe mbrojtjen nga diskriminimi. Nëse sot Komisioni Kuvendor për Financim dhe Buxhet në seancën e caktuar në orë 15 miraton propozim vendim për mbajtjen e debatit në seancën mbikëqyrëse për ngjarjet me Bankën Eurostandard, edhe kjo pikë do të mund të gjendet në renditjet të seancës së nesërme, si dhe disa të tjera. Nga VMRO dhe PMN-ja opozitare përsërisin qëndrimin se do të marrin pjesë në seancë, por se do të votojnë të përmbajtur për ndryshime dhe plotësimet e ligjit për mbrojtjen e popullatës nga sëmundjet ngjitëse. Deputeti nga radhët e VMRO dhe PMN-s, Igor Dulovski, i cili paralajmëroi dorëheqjen nga funksioni, ende nuk e ka dorëzuar në kuvend, por pritet që këtë ta bëjë sot. Në vendin e tij të deputetit, sipas informacioneve nga grupi deputetëve, do të jetë Mirça Xhioski nga Struga. Grupi deputetëve të LSDM-s në seancën e nesërme, sipas paralajmërimeve, do të jetë i plot, sepse pritet në Shkup të vi edhe Laze Taneski, i cili ishte në izolim nga COVID-19. Nuk ka informacione në se edhe deputeti BDI-s i cili gjithashtu kishte koronavirus do të jetë në seancë, por nga kuvendi theksojnë se edhe të mos vinë në seancë nuk do të ketë problem për të marrë vendim. Tani për tani zyrtarisht në web faqen e kuvendit për seancën e 19 të nesërme, në rendin e ditës të propozuar janë ndryshimet dhe plotësimet e ligjit për inspektim të punës, të ligjit për organizata invalidore dhe të dyja me procedurë të shkurtuar, si dhe ndryshimet e ligjit për teleferik dhe ski ashensor dhe ndryshimet dhe plotësimet e ligjit për ndërveprim të sistemit hekurudhor në lexim të parë.